Bartësi i listës Partia Popullore zgjidhjet e sigurta, njerëz serioz. Vuk Jeremiç ka thënë se më e rëndësishme është refuzimi i planit franko-gjerman për Kosovën pas zgjedhjeve. Duke folur për zgjedhjet e ardhshme të 17 dhjetorit, Jeremiç tha për median serbe se për Partinë Popullore nëse rezulton do të jetë i kënaqshëm nuk varet në rast të parë nga numri i votave që do të fitojë lista e tij, por nëse do të ketë rrethana që do mundësojnë realizimin e planit franko-gjerman, ultimatumin më serioz më të cilën është përballur Serbia që nga viti 99, ata që thonë se për këtë Serbia do të sankcionohet, se vizat do të vijnë ose investitorët do të tërhiqen e kanë gabim, a nuk janë thënë se pasojat të ngjashme na presin nëse nuk vendosim sanksionet ndaj Rusisë. Atëherë kanë pohuar, si dhe tani po pohoj se nuk ka asgjë, tha Jeremiç. E pyetur se cili do të ishte qëndrimi i tij ndaj integrimeve europiane dhe se si është alternativa BRIS, ai tha se ekonomia e Serbisë do miqësohet të jenë anëtar të BRIS ndaj saj, sot është kryesisht e orientuar drejt Europës.